Përshëndetje të dashur miq, ta mirë se ardhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Sot do t'i gatuajmë disa muffins, por do t'i bëjmë ato të kripura dhe me shije të picave. Janë ideale për të shoqëruar për një çaj pasdite me mikët e juaja. Pa humbur kohë, vazhdojmë me përgatitjen e kësaj recete. Vazhdojmë tani në një më të madhe dhe më të thellë, çtojmë 3 vezë. Sigurohuni që gjithmonë vezët t'i mbani në ambient dhume. Tani tek vezët do të shtojmë 300 gram kos. Njëjtë edhe kosin, mos e përdorni nga frigoriferi, por mbajeni në ambient dhume diku për 1 orë. Vazhdojmë tani që ta shtojmë vajin dhe vaj në total do të përdorim 150 ml. Dhe tani vazhdojmë që t'i përzijmë mirë, derisa të sigurohemi që të gjitha produktet që i kemi shtuar brenda të lidhen dhe të bëhen bashkë. Vazhdojmë tani që ta shtojmë miellin dhe si gjithmonë, siç ju them në çdo video recetë, të bëni kujdes me miellin, njëjtë edhe në këtë recetë. Unë këtu kam bërë gati 10 lugë gjelle me miell, por nëse e shoh që brumi ka mbetur pak më i hull, do të shtojmë edhe 1 lugë gjelle më tepër. Shtojmë një herë 10 lugë gjelle miell. Vazhdojmë që të shtojmë tani një pako pluhur për pjekje ose fryrës për ëmbëlsira 10 gram. 1 lugë çaj me kryp dhe përzijmë mirë. E brumin e kemi gati. Kjo është densija e brumit, cilën duhet që ta fitojmë, dhe 10 lugë gjelle miell ishin mjaftueshëm për ta formuar këtë brum. E tani për t'ia dhënë shijen e picës, duhet që brenda t'ju shtojmë edhe djath kashkavall. Shumica nga ju gjithmonë më pyetni për llojin e djathit, të cilën unë e përdor gjatë gatimeve të mia. Zakonisht është ky që e përdor më së shumti, pra është kashkavall i përzier nga banar. Vazhdojmë tani 100 gram djath kashkavall i bëjmë në rinde. Gjithashtu duhet që mrinde të shtojmë edhe pak sallon pule të prerë imët, njëjtë edhe sallon pule dikon 100 gram. Dhe në fund fare shtojmë pak rigon ose origano. Dhe përzijmë edhe një herë të fundit. Tani marrim një tepsi në forma të muffinsave, por ju nëse keni dëshirë mund ta pjekni edhe në një tepsi më të madhe, duke e bërë atë si një tortë të kripur, por unë sot kam vendosur që ta bëj në formë të muffinsave. Poshtë tepsisë kam shtruar margarinë dhe miell që mos më ngjiten. Mund të përdorni edhe letra për pjekje, por mua më pëlqen më mirë kur i bëj në këtë mënyrë. Vazhdojmë tani që t'i mbushim. Total, me këto masa, ju do të fitoni 12 muffins. Dhe tani para se t'i pjekim, sipër do të vazhdoj që t'ju shtoj pak susam, për t'i bërë ato akoma më të shijshme. Dhe tani vazhdojmë që t'i pjekim në furrë të parangrohur në 200 gradë, diku parafërsisht 20 deri në 25 minuta, derisa të sigurohemi që janë pjekur mirë. Dhe të dashur miq, muffinsat janë pjekur, janë gati, i kam larguar nga tepsia dhe kanë dalë në mënyrë perfekte. Shpresoj që t'i provoni edhe ju, t'i gatuani dhe t'i shijoni me më të dashurit e juaj. Unë do të vazhdoj që t'i shoqëroj me një çaj për një pasdite të këndshme me disa miqet e mia. Deri në video recetat e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë.